I ftuari i ditës. Të nderuar dëgjues të Radio Ngjallje, përshëndetje. Kemi kaluar në rubrikën i ftuari i ditës. Si çdo javë me mua në studio është Aleksander Dimroçi, katekist pranë Kishës Ortodokse. Aleksander, do të nisim njëherë me intervistën për sot. A ishte i lajmëruar më parë njerëzimi për ardhjën e birit të Perëndis, Zotit Isu Krisht? Po, falenderit i sido. Pa tjetër që bota u lajmërua ndër shekuj para ardhjes së Zotit Isu Krisht dhe në prag të ardhjes së tij nga lajmëtar, nga profetë dhjatës së vjetër në radhë parë, dhe sigurisht gjithashtu u lajmëruan edhe dietarët pagan që ata lajmëruan pra dhe njoftuan për ardhin e Mesias, ardhin e një shpëtimtari. Dhe do doja të përmendja disa prej këtyre, të citoja madje në disa raste, duke filluar natyrisht nga profetët e dhjatës së vjetër që profetizuan ardhin pra të Zotit dhe shpëtimtarit ton Isu Krisht. Të tillë ishin Mojsiu, Davidi, Isaia, Danieli, Jeremia, Ezekia dhe të tjerë. Dhe këta profetizuan në kohë të ndryshme, në vende të ndryshme, kishin një unanimitet absolut, sikur të gjithë thuajse shikonin të njëjtën video. Dhe profetizuan pra të njëjtat gjëra. Ata profetizuan se do të lindte në një fshat të vogël në Jude, siç thot profeti Mikea. Do të lind në një fshat të vogël në Jude, në Betlehem. Ose tek profecia e Ozeis, ai do të emigroj në Egjipt. Pra i referohet personit të Zotit Isu Krisht, që siç e dim, kur ishte ende fëmijë, Maria e shoqëruar nga Josifi, kujdestari i saj, për të ruajtur nga përndjekja që filloi Herodi, i cili vrau mira foshnja 2 vjeç e poshtë, për të shpëtuar pra kësaj masakre, për të ruajtur fëmijën ata, dihet se, si shta njofton ungjilli, vajtën e Egjipt, pra migruan atje. Kemi gjithashtu profetin Isaia, i cili referohet shpesher personit të Isu Krishtit. A i thot në kapitullin 9 se predikimi ti do të filloj në Galile. Ose në i tjetër profetësi, Isaia thot se a i do të hy në Jeruzalem, hipur me një gomar, të cilin askush nuk e ka hipur. Ose kemi të profeti Ezekiel, në kapitullin 11, që thot, a i do të tradhëtohet në vënd të 30 copave argjëndi, si kurse i gjejmë të realizuar këtë profetësi, pra me tradhtin që bëri Juda, i cili e shiti në mënyrë të pabes Zotin, pikërisht për 30 monedha argjëndi. Kemi gjithashtu tek libri i Kishtarit për personin e Zotit Isu Krisht, ku thuhet duart dhe këmbët e tij do të shpohen. Sërish profeti Isaia, për vuajtjet e Zotit, thot, ai do të pi uthull, ata do të ndajnë rrobat e tij dhe përveshin e tij, pra për tunikën, ata do të hedhin short. Përsëri, kalojmë tek profeti Ezekia, që thot se ata do ta gozhdojnë me një shtis, pra Zotit. Tregon pra për vuajtjet e Zotit të shpëtimtarit ton Isu Krisht në kryq. Gjithashtu te libri i Kishtarit thuhet se trupi i Zotit në varr nuk do të prishet dhe as shpirti i tij nuk do të lihet në hav. Sërish profeti Isaia në kapitullin 26 thot, a i do të ngjallet nga të vdekurit. Dhe përsëri kthehemi te libri i Kishtarit në kapitullin 46 që thot, a i do të ngjitet në qiell, pra i referohet ngjitjes në qiell të Zotit Isu Krisht. Dhe me këto të fundit, 2-3 profecitë e fundit, kuptojmë se profetët e dhjatës së vjetër profetizuan gjëra që shkonin përtej intelektit njerëzor, se trupi i Zotit në varr nuk do të prishej dhe se shpirti i tij nuk do të lihej në hav dhe siç thot Isaia në një tjetër vend, ai do të ngjallet prej së vdekuri. Tham se profetët e dhjatës së vjetër nuk jetonin në të njëjtin qytet ose në të njëjtën kohë, por në qytete dhe në kohra të ndryshme, kështu që ishte pamundur që njëri të informonte tjetrin. Kështu që të gjithë kishin të njëjtin burim informacioni. Ishte shpirti i shenjtë i cili
në kohra të ndryshme, në vëndet të ndryshme, ndryqoj këta profetë të shenjtë që paralajmëruan ardhin e Zotit ton Jesu Krisht, si dhe folën për misionin e tij në mënyrë të veçantë për kryqëzimin, vuajtjen, vdekjen, por dhe për ngjalljen e Zotit. Dhe profetët nuk i thanë gjërat në përgjithësi në mënyrë të paqartë ose diçka të turbullt si mund thuash, por ata folën konkretisht, ishin profetësi si thuash specifike, të qarta dhe me detaje që u provuan, pra që u realizuan. Të gjitha këto ndodhën në jetën e Zotit Jesu Krisht, siç thash, të gjitha këto të vërteta i përkasin krishterimit, dhe kjo është arsyeja pse krishterimi nuk është një shpikje e njerëzve, por një zbulim i vetë Zotit. Kjo është arsyeja pse krishterimi është edhe feja e vërtetë, është një zbules që vjen nga Perëndia për njeriu. Por duke plotësuar përgjigjen e pyetjes suaj, kemi gjithashtu dhe profetësi nga bota pagane. Pra, thuhet në Dhjetën e Vjetër, kur hebrejt ikën nga Egjipti dhe u vendosën në Palestinë, fallxhori Balaam, i cili e theksoi jetoi 1500 vjet para lindjes së Zotit Jesu Krisht, tha për të: "Kështu thot Balaami, bir i Beolit, kështu thot ai që dëgjon fjalën e Zotit, që një shkencën e të lartit, që sodit vizionin e të plot fuqishmit, që bie në ekstaz dhe syt i ka hapur, do të shoh dhe do të tregoj Mesian, por jo tani, e lumuroj, por s'është afër. Më vonë do të lindet një yll nga pastarësit e Jakobit, do të ngjallet një njeri nga populli i Izraelit dhe do të dërmoj prisat e Moabitëve." Kjo përsa i përket edhe një profecie të tillë, siç ishte Balaami, ishte një pagan dhe që e gjejmë në Dhjetën e Vjetër, por gjithashtu kemi edhe të tjera të dhëna nga dietar, filozof të mëdhenj, të famshëm që vinin nga bota pagane dhe që ju referuan në, si thuash, profecitë e tyre ju referuan ardhjes së Zotit Jesu Krisht. Këta si thuash lajmëruan popujt pagan për ardhjen e shpëtimtarit. Sokrati, për shembull, një filozof i famshëm siç njihet, tha se një pedagog do të vijë dhe do të mësoj njerëzit për detyrat e njeriut ndaj njeriut dhe njeriut ndaj Perëndis. Nuk do të vonoj të zgjohet, tha ai. Dhe në apologjinë e tij të shkruar nga Platoni, i thot Athinasve: "Po flini, i ardh të keq Perëndis dhe t'ju zbres në një tjetër." Edhe në botën romake ekzistonin profetësi për ardhjen e Jesu Krishtit dhe për lindjen e tij. Për shembull, në koleksionin e madh të profecive sibilike thuhej se do të duket ndër njerëzit mbretëria më e madhe, mbretëria e të pavdekshmit. Do të vijë një mbret i papërlyer për të mbretëruar në të gjithë botën për gjithë shekujt. Dhe kur ylli i tij i diellit do të ndriçojë, do të vijë me qetësi fjala e tërlartit i veshur me trup njësoj me të vdekshmit. Gjithashtu edhe Virgjili, ky poet i madh romak, në vargjet e tij profetizon ardhin e një djali nga lartë në përmjet virgjereshës së zgjedhur nga Perëndia. Perandori romak Octavian Augusti, për të mësuar se cili do të ishte pasardhësi i tij, pyet orakullin e Delfit dhe priftresha Pitia profetizoi duke thënë: "Perëndit e lumtur më zbulojnë se një djalë që do të lindë tek hebrejt do të mbretëroj dhe t'i përgatis një shtëpin dhe me njëherë do të mposhtet hadhi." Pashtu dhe historiani Taciti e përshkruan kështu gjendjen në kohën e ti: "Të gjithë ishim të bindur në atë që besonin profetët e vjetër, se lindja do të forcohet së tepërmi dhe së shpejti do të shihni atë që do të drejtoj grigjen e njerëzimit." Edhe babilonasit prisnin shpëtimtarin, vetë Perëndin e tropozuar, po ashtu edhe indianët, po ashtu në mënyrë të veçantë edhe kinezët, për të cilët lajmëroi për ardhin e shpëtimtarit edhe vetë Konfuci, i cili në veprën e tij të titulluar Etika, ai shkruajti: "Unë, Konfuci, dëgjova." Nuk thot se ai kishte një zbulesë hyjnore,
dhe vazhdon, se do të shfaqet një njeri i shenjtë, që do të bëj shumë gjëra të shenjta. Ai do të dërgohet nga qielli dhe do të sundoj mbi të gjithë tokën. Gjithashtu, kthehemi sërish mbrapa tek Sokrati, filozofi lashtë grek i shekullit të 5, që u thot Athinasve, prisni derisa Zoti të dërgojë një tjetër për të kujdesur për ju. Platoni, nxënës i Sokratit, tha, Zoti pritshëm do të përurojë një periudhë zgjimi dhe vigjilence në botë. Ai do të jetë shumë i drejtë. Gjithashtu, i referojmë sërish të historianit Taciti dhe Seutonit gjithashtu se ishin shprehni mendimin e tyre se gjithë bota ishte duke pritur për Mesian, i cili në fakt do të ishte nga Judea. Gjithashtu në Athin, Athinasit midis qindra tempujve të tjerë, kishin ndërtuar një tempull për këtë zot të panjohur, i cili pritej që ai të vinte. Por edhe Eskili, profeti i famshëm dhe ati tragjedis në Greqinë e Lashtë, në tragjedinë e tij të titulluar Prometeu i lidhur, i drejtohet herojt me këto fjalë profetike. Ai thotë: "Në këto vuajtje tuaja askush nuk do të pres, derisa të shfaqet një nga Perëndit dhe të dëshirojë të marr vuajtjet tuaja mbi të dhe të shkojë në hadhin e errët në thellësitë e errta të Tartarit." Pra, këto ishin pak a shumë disa prej tyre, kuptohet, profetësi, si nga dhjata e vjetër, pra profetet e Perëndis, por ashtu edhe lajmërime që vinin nga bota pagane për popujt e tyre pagan, pra të gjithë si populli i Izraelit, një popull që ishte me një fe monoteiste, pra në besimin e vërtet tek Perëndia, i cili ishte zbuluar shekuj mbas shekuj nëpërmjet profetëve të tij, por edhe popujt e tjerë pagan, që ishin politeist, pra besonin dhe adhuronin në shumë perëndi, e gjithë bota pra, ishte e lajmëruar për ardhin e shpëtimtarit dhe të gjithë e prisnin ardhin e shpëtimtarit. Aleksandër, një pyetje tjetër. Cilat janë simbolet e Krishtlindjes dhe çfarë kuptimi dhe mesazhi përcjellin ato tek ne? Kuptohet që çdo fest ka simbolet e saj, gjonë e saj të shprehurit, të gëzuarit, dhe ashtu si në çdo fest tjetër, edhe festa e Krishtlindjes ka simbolin e saj. Është grazhdi. Grazhdi ku qëndron foshnja Zotit dhe Shpëtimtari Isu Krisht i profetizuar, si që citova më parë nga profetet e dhjatës së vjetër, i lajmëruar gjithashtu dhe në botën pagane prej filozofëve dhe dietarve të tyre. Dhe pikërisht grazhdi që është simboli i Krishtlindjes, grazhdi me foshjen brenda tij, është edhe qendra, si thuash, e ikonës së Krishtlindjes. Në qendër të ikonës së Krishtlindjes gjithnjë pikturohet grazhdi, dhe atje është foshnja Isu Krisht i lindur prej tërshenjtës Mari në përmjet shpirit të shenjt, një ngjarje që e ka nismën në ngjarjen e ungjillëzimit që neve gjithmonë e kremtojmë në 25 mars. Dhe si thuash, rreth e përqarë grazhdit pastaj janë dhe persona dhe elementet e tjerë që plotësojnë ngjarjen e Krishtlindjes, që fare mirë ikona e përcjell në përmjet prezencës së këtyre personave, mënyrës së pikturimit, detajeve e tjera e tjera. Perëndia është Zoti dhe shfaq ndër ne çdo ditë, psalim në kish, dhe i referohemi pikërisht mishërimit të Zotit dhe shpëtimtarit ton Isu Krisht. Mishërimi i cili finalizohet, pra bëhet i dukshëm, i kapshëm në lindjen trupore të Zotit Isu Krisht. Dhe grazhdin në disa ikona paraqitet në formën e një kutije, ka formën e një arkivoli për të treguar se ky foshnjë që paraqitet i lindur do të pësoj vdekje. Është një paralajmërim i vdekjes së Zotit Isu Krisht, siç e dim, Zoti përveç se erdhi dhe mësoi njerëzit, kishte edhe një mision për të shpëtuar njerëzimin nga mëkati. Ai derdhi gjakun e tij të pastër, të shenjtë, të papërlyer, gjak i cili na çliron nga mëkati. Dhe pikërisht Zoti kaloi në vuajtjet
në akuzat pa drejta, në dënimin e pa drejt, në rrahje, në tortura, në burg, në kryq, i tallur, i pështyr, aty në kryq ai dha shpirtin e tij, u flijua, si thash, edhe derdhi gjakun e tij të shenjtë në kryq për mëkatet tona, dhe ditën e tretë, siç na thot dhe Ungjilli, ai u ngjall. Dhe pikërisht pra arkivoli ose grazhi që paraqitet në formën arkivoli tregon është një profecin fakt për Zotin Jesu Krisht që do psonte vdekje. Një tjetër element i rëndësishëm i ikonës që shfaq realitetin e asaj ngjarje është dhe shpella. Shpella ishte e errët dhe e ftohtë. Dim se shpëtimtari i gjithë botës lindi prej Virgjereshës Marie në Betlehem në kohën e Cezar Augustit dhe asaj kohë ky fundit nxori një dekret për regjistrimin e popullsisë në të gjitha subjektet të perandorisë së tij, ku përfshihej natyrisht edhe Izraeli. Të gjithë hebrejt ishin mësuar të regjistroheshin në qytetin e pararësve të tyre, pra me që Maria dhe Josifi drejt ishin të shtëpisë së Davidit, u duhet të shkonin në Betlehem, siç vajtën, për të kryer pra këtë detyrim për të regjistruar. Kur mbritën atje, nuk gjetën dot asnjë dhomë të lirë, asnjë bujtinë të qytetit, kështu që shpëtimtari botës lindi në një shpell që përdori si grasht. Dhe shpella e herë dhe ftot është ajo që tregon ftotësin e shpirtit e zemrës së njerëzve në atë kohë, e rësirën e mendjes të tyre, e shpirtit të tyre, pra ishte një kohë që njerëzit ishin larguar nga Perëndia. Dhe natyrisht është edhe një mesazh për cilin do që është larguar nga Perëndia, pra një mesazh për ditën e sotme. Dhe ikona e kësaj ngjarje ndoshta ka të bëjë edhe na vënë në lëvizje të meditojmë paksa, të shikojmë raportin ton me Perëndin. Ndoshta mos i ngjajmë një shpellë të errët ku mendime të gabuara na kanë errësuar shpirtin, edhe na kanë ftohur me Zotin. Ndoshta duhet shikojmë veten tonë, mëkatet tona, nëse ato janë bërë një mur ndarës midis nesh dhe Perëndis. Por le të vazhdojmë me detajet e tjera të ikonës së Krishtlindjes. Aty pranë grashtit është dhe kau dhe gomari. Tradita thotë se gomari është ishte një kafsh e atërshme transporti, ku tërshenta e cila ishte shtatzan, hypim në të për të udhëtuar, dhe kau është pikërisht një mënyrë që Josifi përdori për ta marrë me vete për të mbuluar shpenzimet e rrugtimit dhe të qëndrimit në Betlehem. Dhe në fakt është edhe një profeci e profetit Isaia që thot kau e njeh të Zotin e tij dhe gomari grazhdin e Zotris, por Izraeli nuk ka dije dhe popullim nuk ka mund. Pra është një krahasim për të treguar atë që tham pak më parë, se gjendja e njerëzimit në atë periudhë ishte e rënduar. Njerëzimi ishte i larguar nga Perëndia, nga ligji i tij. Dhe krahasohej pikërisht me kaun dhe gomarin. E tërshenjta Marie gjithnjë qëndron pranë grazhit, pranë birit të saj. Në disa herë, në disa ikonografe paraqisin atë me vështrim përballë birit të saj, ajo i qëndron afër dhe sodit misterin e trupëzimit të tij. Me vështrimin e saj, ajo shfaqet në ikonografi e çlodhur. Ndalen pa këtu sepse është diçka, një pjesë e këtij misteri, është diçka shumë interesante dhe e bukur. E dim të gjithë që një grua që bëhet nën kur lind ka ato dhimbjet e saj të natyrshme, të vuajtjeve për të lindur një fëmijë. Por e tërshenjta e cila kishte një shtatzani të pafarshme, pra pafarburi, por me ndërhyrjen e shpirtit të shenjtë, lindi një fëmijë, pra lindi birin e Perëndis trupërisht pa dhimbje. Dhe kjo e bën atë që shpesh herë ikonografët në ikon të shprehin realitetin e tërshendës e cila është e çlodhur. Pra pati një lindje të parë dhe të fundit në historinë e njerëzimit, një lindje të mistershme, pa lodhje. Mister të çuditshëm, psalkisha, shikoj dhe se marr dot vesh, se si qell një shpellë ndrit, fron keruvik u shfaq Virgjeresha,
dhe grashdi vogull e nxuri atë që bota nuk e nxë. Virgjeresha e shenjtë pasi lindi foshin hyjnore pa provuar dhimbje të lindjes, e mbështodhi me shpërgenjë dhe vuri në grasht, si thotë dhe ungjilli. Në heshtin e natës, tre barin që pogullosnin grigjën e tyre, aty pranë, dëgjuan shpallin e lindjes së shpëtimtarit. Dhe lajmin e lindjes së shpëtimtarit e dhan pikërisht ëngjëllit. Ëngjët janë frymra pa trup, e që lavdërojnë Perëndin pa pushim. Një ëngjël i Zotit, thotë ungjilli, që sipas shën shqipërianit bëhet fjalë për kryeëngjëllin Gabriel, i cili u duk tek barinët dhe ju tha: "Mos u friksoni, sepse ja tek po ju jap lajmin e mirë për një gëzim të madh që do të jetë për gjithë popullin, sepse sot ju lindi juve në qytetin e Davidit një shpëtimtar, i cili është Zoti Krisht." Dhe ata pra që e morën lajmin të parë ishin barinët. Pse barinët dhe jo fjala vjen mësuesit ose dikush që ka një tjetër profesion ose që ka një pozitë shoqërore. Mbreti ndoshta. Sepse barinët, vëllezër dhe motra me Krishtin, janë të thjesht. Ishin të parët ata që u falën dhe që adhuruan Zotin, të parët ata që u dënjësuan. Zoti kërkon thjeshtësin nga njeriu. Barinët janë dhe të porulur. Dhe vetë Zoti erdhi në një formë të një porulësie të tejskajshme. Dhe Zoti kërkon të jemi të porulur, të kuptojmë të gjithë se jemi nën varësinë e Tij. Dhe adhuruam Zotin barinët, i cili si thash e zbrazi veten e Tij dhe u porul për shpëtimin e njerëzimit. Barinët janë përfaqësuesit e popullit të Izraelit, ndërsa përfaqësuesit e popujve pagan kush ishin? Ishin tre magët. E dim se përveç barinëve të lumur, lajmi i lindjes së shpëtimtarit ju bë i njohur edhe magëve, pikërisht nga një yll i ndritshëm. Duke komentuar pikërisht këtë pjesë nga Ungjilli i Matheut, Shën Jan Gojarti edhe gjithashtu Shën Theofilakti kanë thënë se nuk bëhet fjalë për një yll të zakonshëm, pra për një meteor apo përkundrazi, ishte një fuqi hyjnore dhe angjëllore që u shfaq në formën e yllit. Për shembull, Shën Dimitri Rostovit e quan manifestim i një fuqie hyjnore. Teksa hynë në vëndin ku ndodhe foshja, magët ran për dhe dhe ju falën dhe si hapën thesart e tyre i prun ati dhurata Ar, Temjan dhe Miro. Cila është kuptimi këtyre dhuratave? Ar i është për mbretrit dhe vërtet foshja e lindur ishte e biri Perëndis mbret i qieve, mbret i mbretërve. Temjani është një dhurat që i afrohet Perëndis, pra foshnja që lindi magët e adhuruan dhe i afron Temjan, e njohën atë si Perëndi. Ashtu siç është biri i Perëndis, personi dytë i Trinisë së Shenjtë. I dhan gjithashtu i afron dhe Miro. Miro është një lëndë aromatike e cila përdoreshe në traditën judaike të tërshme për vajosjen e përlyerjen e trupit të një të vdekuri. Pikërisht ishte një profeci se ky foshnje, sërish pra, ky foshnje do të pësonte vdekje, sikur se ndodhi me Zotin Isu Krisht, i cili vdiq në kryq dhe ditën e tretë më pas u ngjall. Edhe dy elementë të tjerë që doja të përmendja është Josifi dhe dy mamit. Josifi, tradita thotë se nuk e pa lindjen virgjërore të Zotit Isu Krisht, iku për të gjetur mami në Betlehem, për të ndihmuar pikërisht lindjen e të tërë shenjtës. Por në momentin që iku ai vuri re që koha ngrihu. Çdo gjë u qetësua, pushoi, ngrihu siç thash. Dhe një re mbuloi shpellën. Dhe ishte pikërisht momenti i mistershëm, i lavdishëm i lindjes trupore të Zotit Isu Krisht. Dhe vati pra në Betlehem dhe atje mori dy gra, dy mami, të cilat u kujdesen për të tërë shenjtën, për foshjen e vogël Isu, madje thuhet se njëra prej tyre nuk besoi për shkak të pabesisë së saj dhe në moment ju tha dora, por tradita thotë sërish se kur ajo e mori foshjen e vogël dhe nisi talante, dora e saj ju shërua. Duke u kthyer sërish tek Josifi, ai paraqitet larg të dyve, pra larg të tërshenjtës dhe larg grashdit, larg Zotit Isu Krisht. Paraqitet larg këtyre sepse në fakt
ai nuk ishte, siç mund të kesh kuptuar ndoshta, nuk ishte babai i foshnjës, pra tham se lindja e tërshenjtës Mari, lindja e Zotit Isu Krisht, ishte pa far buri, ishte një lindje e parë dhe fundit në historinë e njerëzimit, një lindje virgjërore, një ndërhyrje e shpirtit të shenjtë tek e tërshenjta Mari. Dhe si i tillë, Josifi ishte larg këtij misteri, pra nuk ishte pjesë e këtij misteri, qëndronte larg, sodiste misterin, në mendimet e tij gjithnjë kishte edhe dyshime që ja afronte Satanai, i cili i sillte mendime të ndryshme dyshimi që ai të mos besonte, dhe madje thuhet në një nga librat apokrif se Satanai, i cili në disa ikona të Krishtlindjes paraqitet si një plak me një gumë të zezë pranë Josifit, i thot atij e tundon sërish duke i thënë, duke i treguar një shkop të thatë dhe duke i thënë, ajsa ky shkop i thatë nuk mund të lulzoj aq, është e pamundur që një vigjeresh mund të lindë një fëmijë. Dhe tradita thot pra se në atë moment shkopi ndodhi pra e kundërta e asaj që tha Satanai Josifit, shkopi lulzohi. Dhe kjo ishte pikërisht një ndim që Perëndia i dha Josifit që ai të luftonte Satanain që vinte dhe e sulmonte me mendime të dyshimta. Aleksandër, të falenderoj për intervistën. Miqtë e Radio Ngjallje, që ndroni me programin tonë në vijim. Bashmirë të gjofshim. Ndoqët, i ftuari i ditës.